Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot ju kam sjell një menu iftari të thjeshtë me 2 receta të reja që do t'ju hynë në punë në rutinën e gjellrave të përditshme. Një nga recetat është supa, është supë me thjerreza jeshile por e bardhe. Pra është e prerë me kos dhe vezë. Tjetra është patellxhane në furrë, por patellxhane në furrë të tymosura. Kjo është një recetë karakteristike turke, shpresoj që t'ju pëlqejë. Pa e zgjatur, le të fillojmë nga puna. Të dashur miq, thjerrezat jeshile mund t'i përgatisni dhe në supa të bardha, pra në supa të prera me kos ose dhe me qumësht. Ajo çka do t'ju mësoj sot në përgatitjen e supës me thjerreza jeshile është që thjerrezat jeshile duhen larë mirë dhe ju duhet dhënë një val për 10 minuta në të cilën do të lëshoj atë lëngun e zi të pist. Këtë lëng do ta derdhim, pasi ky lëng e bën supën apo dhe gjellën të errët. Pra në çdo lloj gatimi të thjerrezave jeshile mos e harroni që thjerrezat jeshile duhen zier për 10 minuta dhe uji ju duhet derdhur. Kjo nuk i heq vitaminat e thjerrezave të dashur miq, pasi thjerrezat janë si fasulet që do të zihen për një kohë të gjatë, nuk është diçka që zihen për 2-3 minuta. Kështu që ajo 10 minuta është vetëm për t'i hequr ujin e zi, atë ujin që i bën të errët gjellën. Pasi kanë kaluar 10 minuta, i shpëlajmë mirë në ujë të ftohtë dhe i kemi gati për t'i përdorur. Në tenxhere do të kaurdisim qepën si zakonisht, siç veprojmë me fasulet, nuk ka asnjë ndryshim. Dhe mbi qepën e kaurdisur do të shtojmë thjerrezat e ziera. Do t'i rretullojmë një 2-3 herë dhe do t'i shtojmë ujin. Nuk do t'i shtojmë krip, do t'i ziejmë derisa thjerrezat të shpërbëhen. Pra, jo të bëhen si llaç fare, por të zbutet, kokra të jetë e butë, siç zbuten fasulet. Pas një gjysmë ore i provojmë dhe nëse kokra është zbutur, lëngut do t'i shtojmë 1 filxhan me makarona supe. Do ta mbyllim përsëri dhe do t'i lëmë të ziejnë dhe me makaronat e supës një 10 minuta derisa makaronat e supës të fryen, pra të bëhen. Kur e shihni që makaronat e supës janë bërë, në këtë pikë do t'i shtojmë një gotë me lëng mishi nëse keni ose një bulion. Në rastin tim unë kësaj radhe kam shtuar një bulion. Juve nëse ju ndodhet pak lëng mishi ndoshta nga një gatim tjetër, mund t'i shtoni dhe atë. E lëm të marrë val dhe më njanë përgatisim masën me të cilën do ta presim. Unë kam përdorur 2 lugë të mëdhaja kos, por ju përdorni 4 lugë normale, një vezë, normalisht pritet vetëm me të verdhën e vezës, por mua nuk më pëlqen që të bardhën ta lëm më njanë për ta përdorur diku tjetër dhe e përdor një vezë komplet. Gjithashtu dhe një lugë miell. E trazoj masën mirë që mielli të shpërhapet mirë në të, gjithashtu dhe veza të jetë tretur plotësisht. Tani të dashur miq, mund edhe masën ta neutralizoni duke marrë lëng nga supa, por nëse ja hidhni avash dhe me njërin dorë e trazoni vazhdimisht, nuk do të ketë asnjë problem, pra nuk do t'ju pritet. Pra veprojmë siç tregohet në video. Në një tigan tjetër të vogël kam shkrir pak gjalp, një lugë gjalp dhe i kam shtuar sipër nenexhik, ose nane, si i thoni ju ndryshe, ose disa i thonë dhe dhjoms. Pasi nenexhiku e lëshon pak aromën në gjalp, ja shtojmë supës përsipër dhe e trazojmë. Kjo ishte të dashur miq dhe supa, është shumë e mirë, shumë e shijshme, fëmijët e kanë shumë qejf, sidomos nëse dhe e përgatisni me lëng mishi, që është akoma dhe më e shëndetshme, është super e shijshme. Tani le të fillojmë me gjellën kryesore. Kjo të dashur miq përgatitet me patellxhane, unë do t'i bëj patellxhanet gjysmat do t'i pjek në furrë, gjysmat do t'i pjek në gaz, për arsye se patellxhani i pjekur në gaz ka atë aromën e tymosur. Nëse dhe ju e keni qef aromën e tymosur pra të gjërave të pjekura, piqeni dhe ju gjysmën e patellxhaneve mbi gaz dhe gjysmën në furrë.
Këtë lloj gatimi të dashur miq mund ta përgatisni edhe në sasi më të vogla dhe ta përdorni si meze mes tavoline. Si fillim do të kaurdisim mishin. E rretullojmë mirë dhe e lëm të piqet me lëngun e tij. Nuk ka nevojë që të keni shumë mish, duhet të keni shumë qep. Pra, 300 gram mish është i mjaftueshëm dhe 2-3 kokra qep. Në video po shihni më tepër sepse unë i kam përgatitur për një gatim tjetër, por procedura është e njëjtë, prandaj kam vënë këto pamje. Pra, kur fillon skuqa, do të shtojmë qepët e prera imët. Do ta kaurdisim mirë me qepën, do t'i shtojmë kripën, piper të zi, rigon dhe në fund do t'i shtojmë dhe pak hudhra. Do t'i trazojmë mirë derisa qepa të shkrihet. Madje do t'i shtojmë pak ujë dhe do ta mbyllim me kapak derisa qepa mos na dallohet më në gojë. Pra qepa të shkrihet mirë. Kjo ishte edhe kaurdia, e lëm më njanë dhe fillojmë me përgatitjen e bashamellës. Në një tigan shtojmë 2 lugë gjallë dhe 2 lugë miell. Do ta kaurdisim miellin mirë derisa t'i dali era, po jo të ndërrojë ngjyrë. Unë i kam shtuar përsipër pothuajse 500 mm qumësht, pra ja kam shtuar të gjithë këtë kavanozën dhe vura re që masa nuk mu trash siç duhej. Ju mos shtoni kaq, por shtoni 2 gota e gjysmë. E trazojmë mirë dhe para se të na mpikset komplet masa, një pjesë e veçojmë që t'ja shtojmë përsipër. Patellxhanet që kanë dalë nga furra dhe janë ftohur, i qërojmë dhe siç e shihni, patellxhanet të cilat janë pjekur mbi gaz kanë një ngjyrë tjetër dhe janë pikërisht ato që do t'i japin aromën si të tymosur masës. I presim imët patellxhanet dhe ja shtojmë beshamellës. I trazojmë mirë bashk që të trashen pak dhe pastaj e kalojmë në një embalde çfarëdo që të keni. I shtojmë përsipër kaurdinë e mishit i derdhim bashamellën që hoqëm më njanë dhe i hedhim dhe pak djath kaçkavall që të marrë një ngjyrë të bukur përsipër. E fusim në furrë me 230 gradë derisa përsipër të marrë ngjyrë. Ky lloj gatimi në fakt është një meze e ngrohtë të dashur miq. Mund mos ta bëni kaq të madhe, siç edhe ju thash, mund të përgatisni një tavë të vogël si ato tavat e dheut që i bëjnë me mëlçi dhe me gjizë për shembull. Për shkak të aromës së tymosur që ka, ne preferojmë shumë, shpresoj që dhe ju ta pëlqeni. Në përgjithësi, konsumohet me kafshat, duke e ngjyrë. Ëmbëlsirë unë kam përgatitur half me griz, pra half me semolina, të cilën neve e kemi konsumuar dhe thjesht dhe makullore. Ju në këtë pikë jeni të lirë të përgatisni ëmbëlsirën që dëshironi. Unë do t'ju sugjeroja gjithashtu dhe trigonat me krem dhe sherbet. Janë një alternativë shumë e mirë tani gjatë Ramazanit. Nuk e di a e keni parë si video në kanal apo jo, por e keni të shpjeguar. Është një baklavar shumë e mirë dhe shumë e shijshme të dashur miq. Hidhini një sy asaj video, këtu po ju lë vetëm disa pamje, por shikojeni atje për përgatitjen. Për pije kam përgatitur çaj të ftohtë me pjeshk. Siç edhe ua tregova dje në videon e djeshme, çaji i ftohtë me pjeshk është një super shije, është shumë më i mirë se ai që shitet i gatshëm. Kjo
ishte pra të dashur miq një video e shpejt kësaj radhe, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po mos harroni t'i jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.